Rregulla në edukimin e fëmijëve tanë. Fëmija yt gënjen tepër, ti e llogarit ashpër. Fëmija yt nuk posedon vetëbesim, ti nuk e inkurajon. Fëmija yt flet pak, ti nuk bisedon me të. Fëmija yt vjedh, ti nuk ia ke mësuar artin e dhënies dhe flijimit. Fëmija yt është frikacak, ti atë e mbron tepër. Fëmija yt nuk i respekton të tjerët, Ti atë nuk e respekton dhe nuk e ul zërin tënd. Fëmija yt gjithë është nervoz, ti nuk i lavdëron aftësitë e tij. Fëmija yt është koprrac, ti mos bashkëpuno me të. Fëmija yt e sulmon tjetrin, ti je ndaj tij i ashpër. Fëmija yt është i dobët, ti e përdor metodën e kërcënimit. Fëmija yt është xheloz, ti e neglizhon. Fëmija yt bën problem, ti nuk e përqafon dhe nuk e puth. Fëmija yt nuk i nënshtrohet urdhrave tua, ti e tepron në kërkesa. Fëmija yt është i mbyllur në vetvete, ti je i preokupuar.